Ka kaluar një çerek shekulli nga shembja e diktaturës, por pavarësisht kësaj, gjurmët e regjimit komunist ende nuk kanë zhdukur plotësisht. Në realitetin tonë të përditshëm, ne ende flasim për hapje dosjesh apo lustracion. Ne ende përpiqemi të pastrojmë nivelet drejtuese të shtetit tonë nga gjurmët e komunizmit. Por nuk është vetëm kjo. Sado paradoksale që duket, akoma nëpër disa lagje të qytetit të Durrësit apo muret e ish fabrikave, ekzistojnë mbishkrime dhe slogane të një kohe tjetër. Kohë e cila sundoi me dorë të hekurt në periudhën nga fundi I luftës së dytë botërore e deri në fillim të viteve 90. Fasadat e pallateve të qytetit të Durrësit janë lyer me 10 herë, por dora e pastrimit ende nuk ka mbërritur gjithandej. E në këtë pjesë të qytetit të Durrësit, e njohur si zona e parafabrikateve, gjurmët e regjimit të kaluar janë ende të dukshme. Dekomunizimi I Shqipërisë për fat të keq ende nuk është arritur plotësisht, kjo mbetet një sfidë para së cilës shoqëria dursake dhe ajo shqiptare nuk duhet të përkulet. Regjimi që e zhyti Shqipërinë në izolim, mjerim dhe varfëri akoma nuk është çrrënjosur, të paktën në dukje. Këto pamje të Durrësit të sotëm tregojnë më së miri këtë fakt. Madje për fat të keq, në shumë raste festash si 1 maj apo 29 nëntori, nuk mungojnë nostalgjikët që nderojnë me grushtin lart. Është çuditshme, por këto rudimente të diktaturës gjenden ende në rrugët dhe rrugicat e Durrësit, qyteti I cili që nga themelimi I tij mijëra vjet më parë deri në ditët e sotme, ka parë gjithnjë nga perëndimi.